Avokati i njohur Hidajet Beqiri ka thelluar luftën me ish-presidentin Ilir Metaj, të cilin së bashku me bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi i paditi pak ditë më parë në SPAK, ndërsa i akuzon për disa vepra të ndryshme penale, duke filluar nga korrupsioni tek pastrimi i parave në Kipro, ndërhyrjet estetike VIP me parat e korrupsionit në spitalet e luksit në Vjenë dhe San Marino dhe shumë afera të tjera që përbëjnë vepra penale, por nuk ndalet me kaq pasi avokat Beqiri ka paditur sërish ish-presidentin Metaj në prokurorinë speciale kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Gazeta Sot ka siguruar kallëzimin penal që Beqiri ka depozituar në SPAK, duke e çuar në dy numrin e padive që ai ka bërë kundrejt kreut të Partisë së Lirisë Ilir Metaj. Madje siç duket edhe në padi i kallëzuar është edhe ish-kryeministri Sali Berisha, sipas dokumentit që është mbushur me detaje të forta dhe të padëgjuara më parë. Avokat Beqiri nxjerr për herë të parë provat që implikojnë Ilir Metën dhe Sali Berishën në grabitjen e floririt të Krabës, nga skema që ndoqën për ta vjedhur deri tek vendi ku e kanë fshehur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.